Mirama Xevre. Mirama. Mbram kishim emisionin ton të 100, kurse sot e kemi një vjetorin. Me datë, jemi një vjetor, pra na kanë, a? Mbram e kemi pas, mirë po, një vjetori nuk është farë jubileu, jubilej është 100 epizoda. Kështu që faleminderit shumë për supportin ton, a e keni fanpage-in ton në ekran, blerimi e kujdesshëm me shfaq, bënja një like, share, bile, nëse jeni të mbrapa, fanpage-it mundi me ndëgju këngë të shkputura nga mysafir ton, nga që në baskara një, si Michael Jacksoni. Po, e më ka rritë flokët edhe shikus shumë po pysin për flokë, po jom të gjiru një film, duhet edhe, shih, që shma, kështë e boni qëtë, a, gazi. Jemi duke gjiruar një film dhe me përfundimin e ti këthemi në frizurën e vjetër. Mirë, është një kuriozitet interesant, një shqiptar, 34 vjeqar, një vjetë majri se une, i cili jeton në Danimark, ju ndërpre martesa në momentet e fundit nga policia. A ishte duke u martuar me një gjermane 18 vjeqare, kur ndodhi ndërhyrja. A ju deklarua se ishte 2 minuta para martesës, pra kur policia ja ndërpreu ceremoninë. Këshere, tash ju mundri me pytë pse njerit mi anal martesën, edhe pse policia nuk i ka zbulu ma heret, po tipi u konë pa letra, dhe vetëm 2 minuta e ka nda nga të bërit me letra. Kështu që i shkreti aj. A? Po, Fatizi, pra lapa po thot për që ato ekziston konga Fatizi. Për ndryshe ja që sa i thojnë për pak ja kërkujt hish. Po na shta ka pështumër e vla që su martu, a sheki? Jeton ma gjatë po thojnë. Si ajo beqarja, so kja ajo 117 vjetë. Edhe njona prej arsyeve kryesore tha që ku mjetu ma gjatë ka qenë beqaria. Mirë, sonte e kemi i mysafire një legjend të gjallë të muzikës popullore. Një duartrokitje të madhe për Shahindere Berlajollin. Mirama, mirë se erdhe. Knacimet pas në studio, urna. Mirama, mirë se erdhe, kam knacit madhe që të kom studio. Gjithashtu, knacija është e... A muj, për mas më thirë, në gjatë më thirë edhe une si krejt miqë të tu edhe familja Shanka. Po, si jo. Ashtë edhe ma omel, po t'ingë lana. Ashtë edhe ma ofer jemi. Po, ma ofer, pa tjetër. Jo zyrtarisht. Jo zyrtarisht. Zyrtarishtën e kemi lonë kufi me Macedonim. Mirë. Para se me fillu biseden, e kemi një kangë tuajën të cilën e keni këndu në vitin 1969. E ndjekim kangën së bashku, edhe flasim pak ma shumë për këtë këngë dhe këtë vit e këtë paracitje. Blerim, të lutem. Stay.
Keni fillu me krunë vitin 1959, kur keni qenë 13 vjeqare. Atë vite keni zonë vendin e parë në festivalin, mikrofoni është i juaj, është kështu? Po, në pej. Ma dje qmimi parë në atë festival përfshinte dhe kontratën me radio-televizionin e Prishtinës. Po, pa tjetër, ajo në dërë shpërblimet, ishte edhe e drejta që të bëhem në këngëtare e radios. Në mirë, po, ju nuk e keni pranu, sepse keni qenë atë që vogël, atë që resa, që s'keni mujtë me majtë dhe mikrofonin në dorë. Jo, mikrofonin kom mujtë me imbajtë në dorë, po mikrofonat kanë qenë asë tjetër, edhe une s'kam pas mundësi se e vogël kam qenë me shtatë. Mirë, cilat janë, ku është dalimin me zviteve? Se cili vite ka bukurin e vetë. Une nuk bëjnë do një dalim. Kur u kënu ma mirë, kur u kënu ma bukur? A, për parë. Pse? Ta shpandjenja këndojnë. Këndojnë duken bukur, nuk këndojnë, po duken bukur, edhe komercializmi i ka ka për qafe. A që ju shtyu të mereni me muzikë, ishte vlau juaj? Po, e krem Berlajolli, cilin e përshëndes edhe i dua shumë. Edhe ne e përshëndesim shumë. Faleminderit. Mirë, po nëna ishte kundër. Nëna ime... Sepse thashte që vetëm një tip i vajzave meret me muzikë. Po... Në atë kotë ojke rëspijet vë që këndojnë. E une isha... Unë jam kështu naturale, pra në... Naturisht jeni shumë e mirë. Kështë shokë të mi janë këto. Jeni shumë e mirë. Me shumë sakrifica, e theva akullin, me ndime në vlaut, thash. I shdo gja që kom arrit edhe që ka kom pa botën, i falim nderohem vlaftim, se për ndryshe për nonën teme do ngell sharospije. Mirë, vajza gjësuaj se bate Berlajolli. Po, ajo, me njerë pas meje. Êshtë këntare gjithashtu shumë e njërë. Ajo, më duke ta shqeton në Amerikë. Po. Që sa si një pa, që sa si një tako? Na si një pa prej luftës. A në dëgjoheni? Po, dëgjohemi. Edhe po më vjenë shumë mirë edhe ta ceka edhe ma parë para se me fillu emisioni. Pa tjetër duhet se në emisione tjera, ku kanë qenë unë eftume, nuk ma kanë ba asë njere këtë pytje. Pra ndaj të thashtë të lutëm, ma bëjshë, se ajo ka një bagasht të matë këngëve, ka pas edhe ka një za melankolik, vetëm atë kure dëgjoj, unë rqethëm, dhe e dua shumë, ajo jeton me vlëzrit e vetë, me Sedatin, Fatmirin, Ljabinotin, djalin e vlaut, motren, Nabatin, në Amerikë, mendjen e ka këtu, trupin e ka atje, na jemi rritë zbashku, se unë jam rritë pa babë, baba e Sabatit në ka rritë. Në kalonë për shtypje shumë një faktë, ju e një rritë e agja, pra të sebi, dhe gjithë smitë, e agjës e kanë thirë agjë, babën e vetë, për shkak që mos më ju lëndu juve. Ashtu është. Edhe ne një sofre jemi. Po ne këndojshim zbashku, po ajo shumë ma te për ka qenë e lirë, se une punojsha për para në klinë, isha arsimtare e muzikës edhe mësuse, se kam kryu edhe normale në plotë edhe shkollën e lartë. Une mbajsha dy ndrime, punojsha. Ajo ishte ma e lirë, ajo vinte të nana ime, sen. Kër këthesha pri pune, unë e gjesha, filloishim, këndojshim, sen. Ato e në momente cilat nuk harohen, kër rritesh në një shtëpi... Po, natyrisht. Vetëm ka momente të bukura. Pastaj, në kretë familja gati mire me muzikë. Ta shubon edhe fmitë e mi, edhe djali
I halës teme është Naimi. Djalit halës është Edi. Naim Krasniqi. Naim Krasniqi, a, ok. Por nana Naimit, e baba janë vlaj motër. Na kretë familja. Taman, muzik. Me muzik e mi marë edhe kretë ljadja. Kur, në përdasmas, pas kitë pas nevoj me pagu muzik. Ja, asë njerë. Na vetë kemë bësën e tije, kemi prekë. Mirë, po flasim pak edhe për bashortin tua. Ju jeni martuar me kompozitorin e nëver Stafaj. Po. A të regon asë jeni njoftu me ta? Rastisht. Në koncert shkum, Radio Prishtina, unë isha në Moskë. Ishim turnej në Rusi, dhe ata kanë prit që dvi une prej turnejës Rusis. Në fondi kur turnejët kanë qenë edhe në për Rusi, jo vetëm Zvicër në Gjermani që shënë tashë. Na 25 ditë kemi qenë, Moskë, Leningrad, Kijev, Ukrajinë, Qërnjevë, kreqet o mërë që... I kanë do emra shumë të bukur. Po? Edhe ata kishin vendosë me shku turnenë për Macedoni. Unë asë ondër se kisha pa gustivari na bote, na ndej, kisha shëti gjithë ka. Qështu ke fati, ato e zuni taksirati me mua, më mëra në mjallëta, kjilja mjallë, një dhe... A ishte një njeri shumë i madhë, e din kretë kolekteve, ishte tolerant, bëllë që më ka duru mu. Edhe pagoj. Ishte një punëtor, kangët e ti, a i te lejste. Unë i thëjë gjatë gjithmonë, o e nëver, a gjbu kur ti komponon, sa qila do kangëtare me ta këndu, këtë kangë, në festivalit do fiton o karinen. Dhe ke, ja, ja, unë e përgjë, Pi të lejës që shpo më thuti, po ti pi gatun, pi të halon ma mirë. A i ka qenë një njëri, më vjenë mirë që edhe thmit i kanë gjati, që i kanë gjanë nënës. Pse? Janë të urtë, janë të sjelëshëm, janë të edukumë. Unë jo ma e lasdrume, ma ndryshë, janë pak ma arrogante. E kemi një foto shumë të vjetër. Po, mëna, jo te për vjetër, po... Shiheni atje, në ekran. Nuk e di a keni këtë foto, a keni parë ndë njëherë apo jo. Ja. Ajë në mes është bashkëshorti të juaj. Në veri? Po. Ja, ku që kam. Këtë foto, në e ka sjellë sot, edhe falemderojmë shumë, lapën. Në krahun e ti të djast nga ana jonë, është Lapa në foto, kurse në krahun e majt është Tomar Berisha. Të tret, ja. Të tret. Para hatër dajtit në Shqipëri në një turnet të kohës që është organizu. 79-ën kemi qenë. 79-ën. Bashkë kemi qenë. Po si s'pas në qenë unë aty, që është më pas këti, kjo më... Po. Po. Ja, ndështë a kom qenë ndurësë, unë që e linda djallin atje. Unë linda atje një fëmi, unë dava në këri turnejës. Po? Se Enveri ka priardin pri familjes që majhë stafës. Edhe unë e pa tjetë rruqova pri këtut me bërë një fëmi me lona atje një gjaktim. A ke qëllimshme kjo? Jo. Po? Prej shqecimit, i din lapa. Kush vike tako eshin, si shin pa njerëzit ka 20 vite, sanë? Unë jam pri natyre ashtu e prekshme, edhe e gëzushme, po edhe shumë e prekshme. Dy ekstremet. Edhe para kohë, linda, këta vazhdu në turnejën, unë e mbeta më më qunë të pushohem, të relaksohem në dursë. Pra ndrej këta jënë fotografu se gjithë ku jemi konë bashkë. Kanë bo foto pa ju. Shumë faleminderit. Do t'a fotokopjoj këto. Po, pa tjetër, do t'ja obim djemve tag dhe sigurisht që do t'a kjenë me veti. Mirë, ju keni tre djem, apo është kështu? Arditin, Astritin... Ja, Albanin... Mirë, Albanin e lashën fund... Maj madhe është ai. Mirë, do ashtë t'am ju pytë, Albanin e njohi ma pak. Pra nda e lashën fund, me na tregu pak për Albanin. Qa ban Albanin? Albanin... është inxinjeri ndërtimtaris me profesion. Ka dy fëmi është i martum, është, nuk e di unë, di qka është i malë aty në sebe.
Nëse be. Një post të madhe ka. Mirë shumë. E kom qantat letër, që është ta prunë. Begjin me ja pa, po. Ja, begjin, jo. Vizit kartën. Mirë. Shranka, ju keni shumë qmimet para. Ndoshta ja vlen me i përmend mas shumë ti që i keni 5 okarina të arta resht nga kordet e Kosovës. Po. Qfar peshe ka pas okarina në atë kohët? Me qka mu i me krasu sot? Ajo ka qenë... Sikur... Këtë njerë shtafeta, a di, kur ta jep dikush për... E, a di, që ka qenë okarina? Si ma i linda janë e Kosovës, e pejës, që e fitoj tash, medaljen, e ajo ka qenë. E ku i valenca është që ajo, apo? Që e din lavë, e din gjithë, medaljen. Medaljen ma. Gjithë kanë këtartë, pregaditëshin ndoshta me vite tëra, edhe ka kanë këtartë që kanë kënu 10-15 vjetë, 20 edhe kurse kanë marë, unë kom pas fatë, se në atë kohë nuk ka pas shumë këngëtarë, Fatmir. Dhe kompozitorët gjithë bëjshin hujumatin, që me marë mu se ju duksha interesant me një zosë, nuk e dje, dhe vetë edhe publiku më dëmë të. I keni 300 këngë për afërsisht? 268. Ajtë për pak, 300 pithojnë, për na përqenë ma shumë. Ja, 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 ashtë shumë asë ma pak, iqë. Që shumë botë të në kjo numër, të e pas parasysh që së kom bashkëlet me u bo një kankë. Une, kur visha, une nuk kom marrë gjithdo herë. Asë në koncerte, kështu së kom shku veç në përbot, në Australi, në Amerikë, në Libi, në Rusi, me Beogradin, me Zagrebin, me Sarajeven, atërë, me radion të arë në Shqipnije, këtonë. Une visha me një blok kankësh, 10-15, 20 kankë, mrenda ditës inë që zësha. S'kishin problem me mu, Bacën Lorenz e kisha kradja, Regjo Mulliqin e ndjerë, Bacën Lorenz. Ata gëzoheshin, thësha unë i kom pru, që ku jo notat, ku jo në kretë, edhe him drejtë në studion, veternik ka qenë për para. Mrenda ditës inë që zësha, hipsha trenit, që isha në pejtë. Këto e kom bo njerë në 6 mujë. Ma shpesh nuk këmarë. Skenaristi jonë në një intervjist tuaj në dikun e kanë dëgju që kemi thanë që kur keni qenë e re, s'keni qenë shumë e bukur, për keni qenë seksi. Po, po, edhe tashë thonë edhe tashë jëmë plakë seksi. Po. Si duke një femër e bukur seksi në atë konë krasim e femërat e sordit? E pa regullume. Ku ka qenë ai seksizmi? Pa e regullume. E pa regullume? Po. Pa këto të lymet në gjyme. Ka pasë, pak edhe në atë pojnë pregë. Ja, të unë s'ka pasë. A jo? Që ku i kom kolegë? Naturale, asë njëre. Asë në koncerte, pak? Ja, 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 luft bëjshat, që e din gjë, kamerman, këtë jonë këta që kam punu bashkë. Kjo puna e stilët, kërabin më se kemi në ndërkoa, është ka lidhë? Edhe pak, këto stilët e flogëve, keni pasë gjithmonë, keni qenë kështu... Jo, tash, tu plak, po duhet me mbajt vetin, e kom njësë minë gjyro që tu plak, tu u rokat. Mirë, po duhet edhe një pytje. Peja, pastaj Prishtina, Gostivari, ko gja Shqipria, ko gja e keni përtheku këto trojët shqiptare? Ku njëheni ma shqiptarë? Në Kosovën tëne. Në Kosovën tëne. Mirë shumë, kjo një djarë për shqipë e Amerikanë. Ka pjetë. A di pse? Pse jam rritë me këngën. Lagja janë, pej, ka dhanë shumë emra të muzikës. Ty fillu pri e hatë musës, që të kretë kemi qenë në një lagja. Pastaj këngëtartë, Gonjë Gashi, Gjilane Broqi, Sofie, Lajdu Kshini, Sofia. Ka qenë një gitaristi shkelqyshëm, i pari rokun që e ka po Giza, zi e din. Gjime ka e më një. Po, Giza, po. Edhe ne tanë kohën më lidhëshim, nuk flitëshim për një një tjetërin, po vetëm këndojshim. Vetëm muzikë. Vetëm muzikë bëjshim. Edhe unë mendoj se si lagja jeme, si peja jeme, si Kosova jeme, s'ka askun. Fiks, mirë. Edhe na menojmë kështu. Që edhe...
Edhe në Macedoni, unë kam jo martu në familje muzikanta. Kreti kam kunati im, Shaban Stafa, këngëtar I njohur. Zydiu kunati tjetër, Akademinë e Muzikës. Djemë të kunatit, Armendi Arsimi. Djemë të mi. Edhe në mungon edhe atje, muzikë kemi. Po, pak ma ndryshe në atë mahalën teme, në kohovcin teme. Nëse kishit mujtë, diçka me reprizu prej kove tuja të arta, qa kishit këthy, për qa ju merë mali mas shumëti? Për njerëzi që I kemi humbë, kishim për sëri me kënë gjallë. Po, natyrisht. Mirë për I kujtoj me malë, sigurisht, a? Mirë, e kemi gazetarin tonë në Kora Blecaj, flok gjatë, natyrisht, dhe weh. Se dhja jemi live në me bufi. Jemi, jemi. Zakonisht më thot flok gjatë, po të sonte s'po më thot diçka. Nardia, jeti? Përshëndetje, bufi. Përshëndetje, Nardi. Më falë se në zonë jam të feniratë sonte, kështu që mund është me përcjellë, dhe më thonë, procesin e fenirimit se I kam rikthyrë gërshetat. Okej. Qështë po dokën, bufi? Interesant po dokë është, bile ka mundë si dikush të dashurohet në ty. Është vërtet, apo dokë nësi ajë futbolisti, që ka e më në ajë Barcelonës që ka qenë? Piola, se më së përcjellë futbol. Ja, gena, gena, si gena po më ndërë. Si gena po më ndërë. E, Fatmir, sot dhe kemi arë të, e, atin që është, te valoni jemi, do më thonë, teni një prej frizerve që I kemi më të mirë në Prishtinë dhe definitivisht po mi regulon flokët sot dhe, po atin që është valon definitivisht qërë më mirë po do këna. Kështë që kape maqinën dhe hiqmi. Po, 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 kape maqinën, po, po, po. Po edhe tani të flasim pak për trendet dhe flokve edhe do të vim për fundim që trend gjithmonë është qëllë më konë, apo? Ha? Definitivisht, javlen. Hajde, ishmi dzerra dhe njerë, hajde. Shasht, awesome. Okej. Okej, Fatmir, me mu këto është valonim, edhe do të flasim sonde për trendet e frizurave, e Kosovës, e ndjekim trendet, satimin dhe frizurat dhe sa qelat jenë trend, a? Valo? Nisja pi fungi, të pi qelat. A, pi qelat më janë, okej. So jenë qelat trend, qelat, në kohë ka qenë që kanë qenë shumë trend, fakt, që tash jo shumë, për fat kesë, pa më nuk janë shumë trend, për fat mirë tash jenë me klëpë, pak ma gjotë, pa më shumë. Dhe më thonë, mi hupe të gjitha shprejfët. Pa, e kesë po, duna. A dim se Fatmir bëdhët sepse këta frizerat me bom me mbet punat të këne qelat, këta vdesin për buka, sepse s'kan... A o qështë me? Për mjës bod në atë vinën bëllë salonet krejt. Në posë krejt klienta të mësë, ti s'ka me bom, mja njës me nuk vedla. Okej, ajde, kalëzom, qëka është trend dhe më thërë për vitin 2017? A ka këtu me sezona shkën qështja frizurave, a është me vit, përshamu një vit, po është kjo frizur, ose pra Saj, për këtë flogëve, gjithmonë ka trend e treja, gjithmonë ka sezona. Dhe më thonë, dalën shumë vera prej vjeshtës për dimrit. Zavën është pra në verë, verë, gjithmonë jam flogë, saj për këtë gjyro, mas pari jam flogë të matë hapta. Po shumë, si këtë djali këtu, a? Po, si këtë. Hajde, hajde, u luktu, hajde, u luktu, u luktu. U luktu, që kemi në të mundë në të këtë në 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 këtë Po, të femarën në shemëll, për shemëll në gjyra të hapta, kjo thjesht një blënd ashe, ashe në gjyrë hiri faktikisht, blënd jënë gjithmonë në shkojnë ka pramvera vera, se për këtë vjeshtë zëmën jënë ma në grëta është gjyra bokrit e kushja. Dalojnë prerjet, për shemëll vjeshtë gjithmonë jënë ma, ka prerje ma asimetri, ma të shkurta, bobëse, ka ma klasike,
po pranvera vera që do më nështë ma gjokë, ma dreda, wavy, ma blond, ma që do më që do. A kanë, do më thonë, shqiptarët Kosovës, a e për cjellën trenin, sa, do më thonë, janë të interesohu me trenet botërore për regullim e frizurave, ngjyrat e tjera tjera? Shumë e për cjellën, falë rjetën sociale, tash falë gjitha rjetën sociale, e për cjellën shumë, edhe gjithmonë janë updated me ngjyra të reja që ka zhvillohen. Do më thonë që ka vjen prej LA, prej Hollywoodit, që të në Kosovë i kemas një audite. Që gjithë të pishë do të më update i ratë? Gjithmonë, nëse një frizer në ditë sotit po folim për që tash nuk i updated me trendet ma funda atëherë, ma mirë me mbyllë salonin. A ishë në e Fatmirit, bufit, flokt, kështu, po shumë kësha po buzu përbëjmë bjonë Fatmirit, no? Ma mërmenja po e që ne, pak si futboler është do, po e kështë ne. Si Mesi, ose. Qashtu të shka, si Mesi. Po do të kërgjarë dhe në gjyra të një harqën, do më thonë, ja. Harqën, po pak. Një gjysë kamion në gjyra, ose të shka. Ma pak. Fatmir, a je për me ardhë me të federatin ditë këtu? Korab, nuk e dhe gjova, më falj. A je për me ardhë, për të bëjnë i termin me ardhë mu federat edhe me darë në emision Naten me Fatmir Spahiun i federatun? Une i federatun. Ka që a fenirat, po mënoj nashta pak me angazhim, ka mundësi. Apo, a ki ndoni piti për Valonin? Jo, Valon, tonën bëma një termin nëse mundës. Tonën bëma një termin që ose mundës për dhe bufit, marë bu fenirat. Dhe i të gjysë terminin. U thau për. Bjot, da? Bjot, da? Bjot. Ju përshem njerë si Fatmir. Panderit edhe në juve. U këthujmë studio, mirë. Shanka, ka ma mirë, se me shku mjësafirë dikun me djemë, edhe mi pas djemët me veti. Nuk ka. Kna qia ma e madhe, prindit është qaja. Ama djemët mirë, të kulturu, muzikantë shkëllqyshëm, kam kna qitë që t'i ftoj në këtë skenë djemët e Shankës, Arditin dhe Astritin. Mirë përë. Panderit shumë, panderit Vlaçko, faleminderit shumë, panderit Kurnoj. Mirë se erdhët, faleminderit që gjetët kohë, faleminderit që sollët edhe mamin me veti. Edhe faleminderit që na solli dhe ajo neve. Po. Që bjen pak si mbledhje e prindërve, adin, po. Jo, sincerisht është knaci, edhe kishte kohë se s'kisha taku, edhe shumë ambient i mirë, ngrohtë, i përshëndesim. Na kemi qenë në studime bashkë për ndryshe me... legendarë që kanë kontribu për këtë tokë, përshëndes spektatorët në salë, se cilin prej atyri individualisht, edhe bjen mirë që sërisht jam këto. Mirë shumë, je... Gjithmon i mirë të ardhë. Andoj. Fatmir, më falë. Po. Dhe shta vish me mështu edhe një detaj të vogël. Okay. Se zakonisht unë jam djali ma i vogël për këtën e treve. Po. Kër i thënë sugari. Po. Gjithmon mu mjetë pak ose hesh me full. Po. Adin, fatkecisht ose fatmirësi se di. Mirë po, nëse nuk ka bëj, para një dy edicionën e ke pas jubilearën, edicionën i 100. Po, në brahë dhe këmë pas edicionën i 100. E po, atëre, për shuizoj rastin, po të auroj, ty dhe gjithë stafit, ju dëshirë që të keni edhe shumë të tjera me këtë dëmë, me këta shokë të mërëpunishën, në edicionën fantastikë. Sigurisht, faleminderit shumë për shuvëri. Ne, sigurisht, dhe një në verë, do t'jemi së bashku, po pse jo edhe më gjatë me shumë knaci. Mirë, me që e more fjallën, po fillojmë prej teje. Tregona për eksperiencën në Brazil, për instrumentin cilin e kemi veti, të kemi pas live, por nuk kemi mujtë me të shtjerë sa duhet. Po, saj përket kontratës me Brazil, ishte një rastësi, edhe dhe thoja, ka qenë një fatë, se ka njëherë është, kur i thojnë ma të fjallën popullor që kur të adonë, të adonë. Kretë rasishtë e kumbon një instrumental me një DJ nga Zvicra, apo të ma mirë me dy DJ nga Zvicra, të cilet e kishin një demo dhe më shprehën dëshirë që unë të jemë bashkëpunëtori të ne, në atë projekt. Ata më solën demon në përmjet internetit dhe unë e shkova në studio, pa pritjes kuptohet, e kreva incizimin edhe jau dërgova
mbrapa. Mm-hmm. Pra, dhe ideja ishte që ta bënim një klip dhe këta DJ-t pra ta ta lansojnë ose ta lëshojnë në për diskot të ndryshme, në për eventet të ndryshme ku ata marrin pjesë. Okay. Mirë po, ishte një festival, pra po thon Fati kur ta don, ishte një festival bashkë në çat kohë I muzikës elektronike. Dhe këta dy DJ-t ishin pjesëmarrës në event dhe në këtë event ishin tëftuar DJ dhe muzicien të muzikës elektronike nga gjithë bota. Mm-hmm. Përfshim edhe, do më thonë, drejtorat të ndryshme të shtëpive, diskografike, okay. Në kërkim të talentve, në kërkim të rrymave të reja, të ngjyrave të reja. Dhe këta, si më tregon të pastaj këj miku im njëri prej DJ-ve, e kishin leshu instrumentalin, dhe aty një kishte pëlqyr më njerë, ata kanë rastis aty. Dhe automatikisht ja kanë bo pytjen se a ka mundësi që ta kemi pjesë të labelit, mm-hmm. pro Toto Jev label, I cili është mm-hmm. me seli në Brazil, duhet të ceki që edhe këta e kanë pro platformën më të madhe muzikore Beatport, uh-huh. e cila I përfshin, unë pastaj kur e kom pa, se ku është lancu projekti hynë, jam shoku për të mirë është fjala. Okay, dhe më stas gjash shumë, kështu ke pro këta fillimisht shprehen dëshirë Toto Jev label që ta marrin instrumentalin dhe ta kenë në shtëpinë aty në muzikore dhe më pas më njëherë neve na ofruan kontrat sepse atje e dini se si funksionon ligji mm-hmm. secili nga ne pra në shkruan kontrat për pjesën e vet. Unë e shkruva për vijat e gitarës, për gitarën, mm-hmm. për temat dhe kaq. Mm-hmm. Kur më tha mu DJ unë nuk më shamë besu thash ai ti baj gara jo tha për ime. Po shani hajrë di koftë. Për hajrë? Bjerë, për hajrë me koftë. E solën kontratën në mënyrë elektronike, e në shkruva, do më dhënë e mbusha formularin komplet, mm-hmm. e dërgova, shkoja atje dhe në datën cilën ata na premtuan se dhëtë lansohet projekti, bashkë në qatë ditë, në qatë orë, u lëshu edhe normal tash. A je I knaqur me monjeva? Tash jemi në proces. Do më thonë ja ka nisë me cimin. Jemi në proces. Jemi në proces. Mirë. Ardit, ne kemi qenë fakultet bashkë, ndonë se pomeraj ti në muziku në aktrim. Ti ke qenë dhe je, po flasë për atë kohë, njëni prej zërave matë mirë, matë bukur, matë pëlqyshëm, tasoj kohë dhe të kësaj kohë. Po e diskutum pak para se me hi emisioni. Nuk I ke hongër këto farë batutat, barcoletat e kohës me hi në muzikat qëdetshme dhe në lojet qëdetshme. Ke majt një farë stili interesantë. Atë ka penalizu kjo, atë ka bo mira, që po thu? Bufi, po, për ko shumë të shkurt, shumë gjanë mm-hmm. ndryshu, nëse flasim mm-hmm. kontekstin muzikor, mm-hmm. je, edhe ti do të thëtë, fakti gjallë, I asaj kohë dhe I kësaj kohë, pa më varsish profilit, po në këtë rast për muzikë po flasim, nuk kom tentu, s'kom mm-hmm. bo tentativ për me ndryshu, mm-hmm. jo se kur në jetë nuk kam ofendu zhanre tjera, për mm-hmm. kundra zi. Kam këndu, po asë si me eksperimentu, mm-hmm. sepse në shumë të në rasteve në botën e muzikës vokale, nuk para pëlqejet eksperimentimi. Po, a është kjo për shkak traditës familjare, jet, për shkak që ke dasht me mbrojt një, si me thonë, një vlerë, një brand për qujmë, Ke parasysh që le, ka, jo, adik, jo, në regull, e kemi parasysh, shive, të paktën të shprehemi kësi lloji, çdo kush e gjen vetin aty ku mendon se, dhe I pëlqen ajo qka mendon se I pëlqen, po, këtë ras nga po flasim për diçka që duhet pëlqen dhe qka nuk nga pëlqen, nuk e kom pa unë si ardhjet të arsyshme që dalë pri natyres time, jo se s'kom pas mundësi vokale. Natyresh. Me këtë za, muj gjithë qka me knu, po problemi ka qenë që mirë është që gjdo artist let ngellet aty ku e din që është për ate. Pra ndaj eksperimente nuk kom bo dhe ka një ko, ka disa vite që Moralisht jam shkëput pak për skenës, po nuk do të thot që nuk do të kthejem, do të kthejem së shpeti, mm-hmm. vazë zoti, mm-hmm. po edhe kë comeback do të jetë shumë, do të jem shumë I përqendrum se me qka do të kthejem, se zakonisht do të me pas shumë kujdes, mm-hmm. nuk është vetëm ajde po nxerim projekte, mm-hmm. po nxerim këngë, mm-hmm.
edhe ato këngë mos me qenë ata gjate, se unë i para pëlqej mi këndu këngë edhe me ngel hite apo gjate. Si ditët e fundit. Si njëra nga ato, kon fjalën ka ndryshime të mëdha, jo vetëm në muzikë, po në çdo profil, edhe të artit, edhe të jetës. Një miks i çuditshëm kohëve të fundit, po ja që duhemi me i të kalu edhe ato, sepse të ke fundit duhet njëri në digjant pak të në dëgjimin e logaristi balafacim, edhe shef njëri u vetë vetën se ku duhet me u inkuadru, mundësisht është shumë e preferushme mos me gabu stilikisht. Kaqë. Pa, mirë, qëfar në djenjë është për juve dyve me pas nanën legjendë, për shemë? Shumë djenjë, rezanë. Shumë djenjë, rezanë. Që pëse jo legjendë? O, shumë modeste. Pa, ne e se në tarë spevesin pjarëtim edhe zonin. Normal. Oshtë edhe privilegjë, edhe të njëtë në ko, citë, për... Falja ka mundësi. Po morëm me është ti e kryve, a me s'ma me folin, vla. Jo, është njëtë në kohë, më falj, vla, s'fali, ma vonë pytë në une, nëse ka mundësi. është edhe privilegje dhe është përgjithësi. T'kesh një nënë, legjendë. A ka qenë që kanë për stilin e muzikës? Edhe jo, ma vazhdon të jetë të tilë, jo vetëm që kanë për stilin e muzikës, po edhe për shumë gjana. Po, për cila gjana tjera, për shembull? Regullin shpe. Ma që vesh kështu, ma që vesh kështu. Protokolli duhet me, do të thëtë, kështu, 1.000.000%, jo 100%. E në shqim a përzijet se mund dohet një qësi nane nëse përzijet. Në shqim. Në shqim. Jo pregadis, po, ma thëtë, bon hongra, asë hongra, asë mos has. Jo, zakonisht me mujë ka atë problem, kove të fundit. Nana e mendjera i pata bo 150 kila, të kësë pohan Fatmirik. Ja, unë e po mundona, mi dhonë sa ma shumë, se ki ka dëshirë për njësome. Ja, edhe që nga plëcu plej, po, urna. A bënë, mësuse, ka mundësi. Shukë drejtora, a bënë, vejvo. Normal, se përket nanës, nana e se cilit nga ne, gjdo nanë është maj mira në botë, apo jo. Në këtë rast, me që ne qëllumë, sonë të mësafirë, atër edhe po flasim për nanën, kjo e di shumë mirë që edhe vetë është legjendë, e kemi, na kemi loqkë, e kemi zemër, e dojmë, e kemi jetë. Loqkë e kemi edhe na, po ju e keni në shpe. E, normal. Kjo, shumë, unë e shumë thjeshtë po flasë, të ndresh jetën, të ndresh ditën, të ndresh muhin, javën, krejtë. Kjo është dinamikë, është... Mirë shanga! është shumë harizmatikë, shumë recente. Pikrish në këto fjallë, unë e po e sjellë mikrofonin dhe riktu, nëse... Jo, la po jo se je i ri. Po. Ka dalë-dale. A jo mirë me kabla, jo? Knej. E, mirë, la po. Po e sjellë mikrofonin këtu, se janë isë në shikus me nashkru, me në thonë, se vla nuk tjeni të knu. Me këtë kanë po të uroj 100, që është 100 jetore. Edicionin e 100. Ajta 100 jetore. Edicionin e 100. 100. Panderit shumë. O që një mate e gjysë në viti, o që u deshte moj gotë, o që u deshte
shërbata Por një zërën e brate Nane me kujtova Dhe da kikte mrave Nane me kujtova Ajo kote mjera Dhe do që shërsho Tani po këqyret emisioni natën, ku mos më këqyrë, vla. Kërra për që vole. Të tri kanë kënë shumë emocionuese, por kur pata një lullet bukur, ka qenë kanga e preferuar e të ndjerit profesorit tem Faruk Begolli. E ti, po, ne e mirit bashkë, Faruk. Po, natyrisht, dhe ma kujtuat shumë kështu që... A sa e rëmshite... Se unë këtë e kam në qizu 70 vitën. Edhe më të ke kur pata një lullë e rrugës. Sa e repëson të negot më tepër, kanga e ti e preferu me ka qenë kur pata një lullë e bukër. Kështu që ma kujtuat një njëri shumë të dashtun. Të madhë për gjithë, po të shumë dashtun edhe për mua dhe për komplet karierën time. Falinderit shumë për këtë. Po të tash unë e peja ka shumë artista, zdo lami. Ska asë një dilim. Në ta të artit, që vëllë. Artit, që do. Definitivisht. Ka edhe kampion olimpik? Po. Po të tash ma i lindin e përmenda. E përmenda me ko. Kur ma kanë festu 20 vjetorin peja, përve për jetësore, më thiren, se edhe president jam ka dekoru me... Medaljen prezidenciale. Me prezidenciale, për merita. Po, po. Edhe peja. Ma linda atë natë i kam bush 15 vjetë me 15 kajranfila ka pasardë mi ka dërzu mu. Ma linda Kilmen, ma linda Jone. Ma linda. Me qëllë mburemi, edhe gjithë mburemi. Sigurisht dhe përshëndesim shumë. E përshëndesim tërë familjen edhe trenerin e vetë. I kemi pas misa ferat e legenda gjalla. Na realisht i adhurojmë shumë. Në kanë bo me dashtë flamurin e Kosovës, ma shumë se kush do tjetë. Normal, normal. Mirë, këthemi në një video të vitit 1988, e lusë berimin me nalëqu, është kjo vetë ku unë këmë hynë klasë pari, këmë pasë 6 vjetë e gjysë, nuk mu i me harru, por e shojmë videon. Yeah.
çfarë kujtimi mirë. Na jemi ta Stefan. 29 vjet. Nuk ka diskutim, unë nuk e di ku i ke gjetë. Kemi halakat ka pak. Kështë që punun këtë drejtim, unë si që e ceka dhe në fillim të programit, kur i përshëndeta kolegë të nderuam, ceka që të në mesin tonë njërë dhe këta dy legendarë, Lapa dhe Sheki, pikrish në këtë festival, në të gjitha edicionet me sa mbajment unë Lapë, Sheki ashtu është, besoj që nuk gabon, në atë, dhe me thonë, natë, në akordet Kosovës, dhe me thonë, kanë qenë gjithë të pashmangshëm. Aty kanë qenë... Dhe këtu ju përqirë. Edhe këtu kanë qenë Lapa dhe Sheki. Këtu është këndu gjallë. Festivalit live jënë këndu. Edhe këta 5 vjeti kanë pas, kanë këndu gjallë. Edhe sigurisht shuqir për Zoti që egzistojnë këto filmime, këto gjana, po... Zbon pa to, zbon kur qysh pa to. As usual, i veçanë. Fatmir, po është diqë edhe një gjo interesant. Teksa e shikoja videon, u ktheva dishysh në retrospektiva tje, nostalgjik, u pëtohet. Mirë po, ka qenë edhe një detaj shumë interesant. Unë e gjithmonë kom pritu me kënu. A besona ju? Gjithë prit, a e pove? Ma papush. Kësyrësha me alun dhe qysh këti kilën. Unë e bësha kështë për mua i ritmi në kështë dishka se gjithë kom pritu. Në gishta. Bilem edhe në festivalet tjera, kur se arej, edhe tekstin ka njerë. A di në përzisha, qështë më vike në përgoj. E ky për më kujtu momentin kur Arditi ka qenë pak ma i kujdeshëm. E gjithmonë në piskoj kja, adi? Se dhja është këtu qaj detaljo se të... Qëtu qëtu është? Dëmbelat të shambullë. Edhe të dëmbelat, po dhe këtu është një moment... është një moment ku e prekin shpejtia Astritin, në blitz. Ti kujdeshë të shumë të manë, po. Pse me kënu? Adin, për që ato dole edhe... Ama ti e mbaj që ritmin me dhëmë. Po dhe, shushushu këm dojtë me se mu paskon këngëtar. A këndonë shumë bukur. Të tre djemë të më këndojnë mirë. Edhe Albani këndonë shumë bukur. Zakonisht të se shkoj ajnë, pëso bo inxinjer? Pse gjyshi vetë, vjeri jemë. Ka insistu? Jo, vjeri jemë ka qenë. Êshtë marrë me ndirë të në karjë përci. Që di e mabë. Edhe muzicien ka qenë, po edhe Albani, më starin falë, nëna. Albani lunë kitarë, shumë mirë, edhe në pjamë. Edhe këndonë shumë mirë. Po, a i ka vendos me majtë si hobi, ma te përse za profesion. Normalisht. Ndërsa, unë Arditi vendosën po, me vazhdu të Arditi. By the way, atë koncert në i pas ka gjiru edhe kamermani unë i dashtën. Cilë në përshëndesin shumë. Shumë përshëndesin për kujdesin që ka të regjurë. Gjëks po hetin vjeta. Edhe shumë shpejt. Po, për këta dy, na e mi shumë me vite. Humar. Qërë që s'kanë mikrofonë, se e ti që a kishin mujtë me parë? Jo, pati, pa të loviti mu një qënë vjetorin, pa. Pa. Pa pjeqen tonë. Kohë t'larkë në këtë kohë. Neve nga ka pas hije, qëto gjo edhe dreqë me kjenë, se kemi qenë një shoqni, që edhe qashtu kemi ngellë. Ardit, nuk mujmë pa të panë këtë skemë. Në e me që ke ardë, sonte, e di që kime na i cilë një kangë shumë të mirë. Një kangë populore, shpeci e vendosëm për një shkatë të tirë. Se jo, të këndojmë një shkangë nga milion si jonë. Ty për të shojmë një skenë. Në do të me dollë të shumë jam nërdi, të morë gitarën. Të zoti Banderas. Të Antonio Banderas, bashkë. Mirë. Drillësët me veti, po, mirë, për që të kongë shkonë drillësja në gjyrë hiri. Po, se, po. Zotë Banderas, mundeni mu, nejse. E vin vaporat mojnane, bregu të deti. O, dile shini mojnana, skere të mreti. O, dile shini mojnana,
e gjysma kja ishin moj nane, gjysma këno ishi. O në nga një letër moj nane mi, laje qo ishi. O në nga një letër moj nane mi, laje qo ishi. E nga një letër moj nane, qo Shtat vjet o moj nane na Prishtinë gratë O për shtat vjet o moj nane na Prishtinë gratë E mos na priqin moj nane Për shtat vjet e A din që shumë ka arë tjo kangë? Si një biftek i mirë që s'ki qef mu kry. A din, e han, e t'hat, don me ngu, po thu i shalas kryet, bre drejt që jam. Sinqerisht, falemderit, falemderit, shumë. Po më raj, kangë shumë e mirë, përgjedi shumë e mirë, po gjithë që shë ki kënu fantazi. Mirë. Po më raj, vishë, e mirë, ma se ba, ma deski shumë e mirë, këto i bëj me këtë krahun e tjallë, pas dhe këtë tjetër, me krahun e majtë dhe... Ashtu vendosen, Kangë cilën nuk e kemi pas në duket në këtë studio heq asë njerë. Mirë. Pi falënderojnë edhe bendin. Pa, sigurisht. Dardhe, kur pëthojnë bendin, po menojnë edhe për ty. Amo, se levrit e kryt, pak, në dhe me këfalem derit. Mirë, shumë. Jemi gati në fund. Astrit, e ke një vajzë dvogel, e kemi një foto, du me pa, bashk. Jemi bashortën dhe me vajzën. Sa bukur. Elina. Shumë e mirë. Shanka, e një gjyshe, qështë jeni edhe non-pozitiva, e një dhe gjyshe mirë? Gjyshet e mire i këqyrin fëmite fëmive. Po? E une nuk i këqyri, pra ndaj nuk jam gjyshe e mirë. Se? A lunë me ta kur t'vinë? E ba. Ne, pra. Luje i du shumë, jam e kujdeshme, mirë po ato kanë shërptoret edhe... Natyrisht. Diona edhe Mali janë rritë me... Kujdestare, rritë e mine. Po, po, natyrisht. Elinën e rritë gjyshjave, nona Jehonës. Unë e tash jam plak, mu më kanë qitë. Pse po thuj jem plak, jem plak, jem plak? Jo, po mendoj... A din so njeri vjen këtë studio me shumë ajri se jo dhe ka energji shumë apak se jo? Edhe unë kom energji, po përshka këtë moshes mu nuk më lojnë të lodhëm, aty e kom qalë. Ashtu po, ashtu po. Atër për pranoj. Mërujnë edhe Albani edhe këtët nanati përsa. Shanka, na e thyrim Shanka, kështu. Ka njerë non, ka njerë mami. Jo me qëfar mami. Në shumicën po. Mami.
Normal që gjithmonë tentojmë edhe mundohemi që punët mjalon sa më të lehta. Kuptohet ajo që sapo pam është vajza ime Elina, cilën babi e don më shumë tim bot, e kom rrush, e kom jetë, e kom llokum. Gjithashtu pra edhe mostari edhe grua, policia besoi që ke edhe gruan. Po, edhe gruan i përshëndes, edhe gruan time, cilën e du. Gjithashtu më shumë ti. Edhe Shanka ose mami? Jo. Shanka mami, Shanka normal është gëzu shumë kur e mori vesh lajmin që unë u bëra baba. Edhe sidomos çik pse ishte vajzë. Unë do vajzë. Që kjo u bë gjyqe për herë të tretë. Mirë shumë. Pra kjo ka qenë një moment shumë i lumtur, shumë i gëzueshëm për familjen tonë. Normal se me kur ndroi jetë babi, në ramet postë, Shahindere, atë nana e përjetova shumë. Po, du me thonë që e përjetove pak ma kogja si rëndë. E ka përjetu shumë më rëndë. Një shok. Edhe... E kom hupë. Jo, burë, po që shok. Shok të jetës, ju keni qenë, jo vish artist, po keni shëtit gjithë botën bashkë edhe... E, pra... Kjo ka qina e pika kur me të vërtet u fresku diçka në jetën e nanës edhe erë një energji pozitive edhe erë një shpres. Edhe normal, pse ndjenja ose humbja e babit nuk zavendësot asë njerë, mirë po, besoj që me Elinën kjo po knaqët, Elina e dënë shumë, bilim kur ka orë sot, me njerë aje gjyshe, erë gjyshja. E kam su po, gjyshja shanë. Edhe mali më dënë shumë. Edhe mali, edhe dinke krej. Edhe ka qef kur këndën shanë kam falë, kur këndën shanë, Mirë, me që ne jemë shumë shpejt nga ka shku një ora, jemi gati në fund, nuk e kom qare pa i ledzu disa përshëndetit që ju vinë nga Zvicra, ju përshëndet një vilëson shumë. Përshëndesin e nga shumë. Shumë për ju përshëndesin që... Vilëson me sigurin në gjanë që kom pasë. Sigurisht, shaipi, festimit, gjithë, shumica e njashtë, do me thonë. Pastaj është një, e duna me ledzu këtë, është një zonjë nga Zagrebi, i cili thot, inderuar i Zoti Fatmir, falëndit, përgëzoj shumë për përgjede misafirë me sëntëm Shankën me djemët e saj. I përshëndes për zemërsisht me lihatja pejanja. Po. Kemi qenë, kemi jetu në një mahal, por që sa vjetë jetojnë Zagreb, ndoshta i kujtojnë motra e fakrijës. Po. Po të pyti, nëse mund është fare shkurt, pyti një Shankën, kujtja kushton këngën, më shqyqen me buz në gaz. Unë e kujt? Po, kujtja kushtoni. Ismet pejes. Ismet pejes. Fantazi, mirë. Me këtë humarë dhe për përmbyllim. Unë e... Po. Speci. Po. Me përmbyllje. Po. Nanë. Po, prija ti e këmë marë këtë konë... E lamë që a qukri. Fatmir, falinderit shumë për ftesën. Falinderit juve që kemi arë. I shkëllqyshëm, falinderit audiencës. I përshëndes. Dhe me tonë një të veçan gjithë ata të cikë nga kanë vjetë. Edhe shta me bon një përshëndetje të veçan derit e mikja i me shoqen që unë e du ma shumë të e njëf një krejt. Ajo është një krejtë shumë e veçan të është Femna me buku në Kosovë, definitivisht, dhe shpirtin matë mirë për kretve e ka. Morena Taraku në përshëndes special. Sigurisht. Morena se ka veç shpirtin e mirë. Kretë është mirë. Edhe soqet e Norvegji. Edhe soqet e mija në Norvegji, Aritin Alindën. Sabatin në Norvegji. Të gjithë ata që në ndjekin, edhe sincerisht falimderit shumë. Ju duham. Falimderit shumë që jardët. Shumë që jardët. Shikus të dashtun, patëm misafir të shkëllqyshëm. Na i bënë një orë 5 sekonda, jo ma shumë. Shihemi të hënën që vjenë. Falënderit bendit, publikut, natën e mirë.